do të flasim për një temë mjaft të veçantë në ditën e sotme, flasim për artet marciale, për sportet të veçanta, siç është taekwondo dhe kickboksi. Do të diskutojmë gjithësisht në studio për gjithë ju që jeni të interesuar për të marrë më shumë informacione, si mund t'i aplikojmë dhe çfarë përfitojmë ne nga këto lloj sportesh. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Fatmir Bardhoci, i cili është edhe mjeshtër ndërkombëtar i gradës së 5 për këto sporte. Përshëndetje, kënaqësi që pranon ftesën që ju kemi në emisionin tonë të mëngjesit. Po, dhe fillimisht për gjithë shikuesit që na ndjekin për të marrë dhe një informacion përgjithshëm për këtë lloj sportesh, duke qenë se ndoshta shumë prej tyre thjesht i kanë dëgjuar, nuk është se kanë shumë njohuri, ku konsistojnë, çfarë janë këto lloj sportesh dhe si keni rënë ju fillimisht në kontakt me to? Rënë në kontakt me kontakti i parë me artet marciale në përgjithësi ka qenë që në vitet e para të hapjes Shqipërisë rreth drejt demokracisë, kuptohet në fjalë që nga dalja e parë e migrantëve ku kemi pas kontaktin e parë në Greqi, por para këtyre jemi marrë gjithmonë me sportet që kanë qenë aktive në Shqipëri, siç është sporti i mundjes, atje ku kam lindur dhe rritur në moshën 15 vjeçar në Kukës, ku kam filluar për herë të parë sportin e mundjes, i cili është gjithsesi më fjalë një sport luftarak. Dhe pas daljes në Greqi në vitin 1991, kam filluar kontaktin e parë me artet marciale, sporti i parë që kam kontaktuar dhe më ka joshu dhe tërhequr, ka qenë sporti olimpik i taekwondos, të cilin vazhdoj ta kem gjithmonë si dashurinë e parë, domethënë, dhe ta mbroj edhe ta përfaqësoj në çdo fushë. Që në vitet e para të demokracisë, ku kam emigruar në Greqi në atë kohë, aty jam njohur me taekwondon, të cilës i kam qëndruar besnik dhe sot. Dhe gjatë gjithë asaj kohë, më fjalë në Greqi, jam marrë edhe me taekwondon, po krahas së saj edhe me sportin e kickboxit. Në fakt janë dy natyra të ndryshme sportive, por ndikojnë tek njëra tjetër, pasi e ndihmojnë njëra tjetër me lëvizet që e karakterizojnë. Në një ran, për shembull, taekwondo është një sport koran e jugor, dhe karakterizohet nga goditjet e larta me këmbë, një sport me një disiplinë shumë të çmuar për çdo individ, dhe i cili jep një kënaqësi të sportistit, jo vetëm për anën profesionale si sportist, por edhe në jetën e tij të përditshme, në mënyrën e të jetuarit, në trupin e tij, mban një elegancë, ka disa karakteristika që e veçojnë nga sportet e tjera, siç është për shembull një trup i dobët, një trup elegant, shpejtësia, shkatësia, intuita që ata fitojnë gjatë reflekset që fitojnë gjatë shërbimit. Patjetër, gjitha këto besoj se trajtohen edhe përfitime, duke i cilësuar si përfitime nga ky lloj sporti. Unë jam shumë interesuar të di pse ju tërhoqi kaq shumë ky sport, ndërkohë që nuk është shumë edhe në traditën e vendit tonë, nuk është shumë i njohur. Çfarë zhvilluat aty ndryshe nga sportet e tjera? Ndoshta në kohën e izolimit të atëhershëm, njerëzit ishin të prirur për të pa diçka të re. Dhe që nga kontakti i parë që kishin me këtë sport, ishte diçka e re që ne kishim mësuar vetëm nga filmat të asaj kohë, me fjalë në lidhje me filmat e Bruce Lee që ekzistonin nëpër video të tjerë. Dhe që nga kontakti i parë që kam pasur, ka qenë fillim karateja, judoja nga këta që kam parë, dhe duke parë të gjitha këta llojet e sporteve, zgjodha taekwondon, siç ishte një sport që për mua ishte shumë më i veçantë se sa të tjerët. Duke parë goditjet e larta me këmbë, diçka që ishte pamundur për çdo njeri për të arritur, edhe vetë karakteri im kërkon diçka që do të jetë e vështirë për të arritur, ajo është gjithë kënaqësia. Tjetër edhe një sfidë, por dhe bukur. Patjetër, është bukur dhe spektakolare me gjitha, diçka që jo çdo kush mund ta bëjë. Cilat janë elementët që duhet dish për të arritur, për ta bërë këtë lloj sporti? Çfarë duhet ketë parasysh personin në fjalë? Taekwondoja nuk është vetëm një sport, është edhe një art vetëmbrojtës. Në radhë parë është art vetëmbrojtës dhe pastaj nga gjithë ato njerëz që praktikojnë, një pjesë e tyre mund të arrijnë të bëhen edhe sportistë. Por gjithsesi njerëz duhet dinë që me artet marciale mund të merret çdo kush. Jo vetëm ata që kanë prirje si sportist. Çdo njeri mund të merret, ato që nga fëmijët e vegjël 5-6 vjeç deri është përdesa është edhe sporti më. Ka një limit moshe. Jo, është sporti më masiv në botë. Edhe për faktin që është sporti më tërheqës ndër artet marciale, por është sporti më masiv sepse mosha të cilët e praktikojnë ato fillojnë nga 5-6 vjeç dhe deri në moshat madhore, në moshat deri në 70 vjeç, të cilët disa e praktikojnë për sport, disa të tjerë për vetëmbrojtje, disa të tjerë për të mbajtur trupin në formë, disa të tjerë për të ndjerë më të sigurt. Kjo lidhet me veçoritë që ka arti vetëmbrojtës, teknikat e shumë llojshme në të cilën gjen
vetbesimin tjetrit në këtë sport, këtë e bënë më të larmishëm dhe më tërheqës për çdo praktikues të tjetë. Dhe cilat janë dhe përfitimet më të mëdha që ka jo vetëm individi që ushtron këto, por dhe shoqëria, çfarë përfiton nga ky lloj sporti? Në një revistë që kam pas botuar para disa kohësh, si organ i shkollës arteve marciale e Bitës Shqipes, kam pas pasqyruar disa të mira që i sjell shoqërisë, jo vetëm ky sport në përgjithësi, por të gjitha artet marciale. Por në veçantë është sporti taekwondos që është më i kompletuar nga gjithë këta artet. Prandaj është sporti më modern dhe më masiv, i cili në radhë të parë praktikuesit i sjell sigurinë në vetvete. Jo vetëm nga ana e vetëmbrojtjes, por sigurinë ajo si sigurinë e lëvizjeve të tij që ndihet më praktik në jetë, më i shkathët, më i shpejt në reagimin, në reflekset, ndihmon vetë që njeriu të jetë kundër çdo lloji agresioni që të jetë në formën e tij për të mbrojtur. Gjithsesi, më fjalë është një sport që të mban trupin në formë, nuk është e nevojshme që të futesh në palestra, në fitnese të tjerë, por ndërkohë që njerëzit që praktikojnë taekwondo bëjnë një rrugë dhe dy punë me një farë mënyrë, mësojnë një teknikë dhe gjithsesi mbajnë edhe trupin në formë, nga që edhe si sport karakterizohet nga një miksim i stërvitjes me ushtrime aerobike, me ushtrime vetëmbrojtje, me ushtrime force, të cilat janë natyrale në shumicën e rasteve. Që është kërkon ke një para përgatitje ndoshta ose një forcë të caktuar fizike në kuptimin që çdo kush mund përfshihet dhe mund ta bëjë këtë lloj sporti. Unë mendoj që tamam është kjo pika e duhur që çdo kush mund të bëjë këtë sport. Mund ta bëjë edhe ata që janë të flasim edhe për ata që janë në gjendje jo të mirë shëndetësore, mund të dobët fizikisht. Të dobët fizikisht, por ata i ndihmon që këta të aftësohen dhe të jenë më të shëndosh dhe më të fort. Disa të tjere që mund të jenë më të ngadalë, të ndihmon që të përshpejtohen, që të bien nga peshë dhe të jenë më të zhdervjell. Dhe gjithsesi më fjalë edhe për sportistët, por edhe moshat e larta, të cilët kanë nevojë për lëvizet, qoftë për ushtrime në shtëpi, qoftë për që të ndihen më të shkathët në lidhje me agresionet e ditës që mund të ndodhin, ndihen më të sigurt. Që mendoj që është për çdo lloj moshe. Çfarëdo që të mësojnë do jetë pozitive një natyrë. Do të shërbejë. Do të qoftë edhe një teknikë të vetme, edhe një teknikë të vetme nëse mëson, qoftë edhe një orë nëse i kushton ti sporti, ndoshta nesër mund të shpëtojë jetën. Një lëvizje vetëmbrojtëse diçka do jetë gjithmonë përfituese. Në këtë qendrë më interesante në këtë lloj sporti. Ne kemi një material që na ndihmon regjia e ndjekim dhe mund ta komentojmë, material gjatë kohës së stërvitjes, po ju mund të na komentoni. Këtu jemi në stërvitje tek palestra Bitës Shqipes në Durrës. Jemi në përgatitjet për kampionatin botror që ka filluar sot dhe në Greqi, i cili do vazhdojë deri me datën 8. Këtu është një sportist, është Ilir Canolli, i cili është disa herë kampion bote në kickbox dhe thai box, i cili ka arritur në Shqipëri për të përfaqësuar Shqipërinë. Është një stërvitje profesionale që i duhet atij dhe urojmë që të marrë pjesë në kampionatin botëror, por si se kemi pasur disa probleme lidhur me përfaqësimin, të cilin e presim sot maksimum deri nesër që të japë të drejtën Ministria e Sportit, të japë të drejtën federatës tonë që të përfaqësojë Shqipërinë. Është një ngjarje i cili ka vite që na kalon mbrapa, pavarësisht se në kampionatin e kaluar botëror para vjet kemi marrë disa medale, jo pak, por 7 medale nderi, një medale ari dhe 6 bronzi, por në mënyrë të pakuptimt, akoma nuk kemi marrë të drejtën njohjes nga Ministria dhe të përfaqësimit të Shqipërisë në aktivitetin e vëmendtar. Sigurisht ju e kërkoni këtë për të marrë pjesë dhe për ta mbështetur mbi gjitha këtë lloj sporti, këto arte marciale. Nuk është vetëm në çështja e mbështetjes, çështja është disi më e gjerë, sepse është drejta në radhë të parë do të ishte vetë ministria e interesuar dhe angazhuar që këta sportistë të cilët vinë nga diaspora, Iliri për shembull vjen nga Anglia, ku konkuron edhe në kickbox edhe në boks profesionist, vjen për të përfaqësuar Shqipërinë dhe nuk jepet e drejta për të përfaqësuar Shqipërinë. Kjo është ndodh vetëm këtu tek ne në Shqipëri, urrej që Ministria ta shikojë më. Si shpjegoni ju faktin që ende nuk ka treguar le të themi interes për ta mbështetur qoftë edhe financiarisht, qoftë edhe në mënyra të tjera për të kushtuar rëndësi këtij lloj sporti ashtu si dhe shumë sporteve të tjera. Pse nuk ka treguar interes ndërkohë kur flasim edhe për profesionist nga ana tjetër? Kjo është një pyetje që duke qenë se kam jetuar 16 vjet në
shtetet evropiane. Ju keni marrë pozicione të merituara, jeni vlerësuar edhe në kampionate ndërkohë. Jo vetëm ato, por unë kam edhe tagërin e përfaqësimit të sportistëve, duke qenë se jam sekretari përgjithshëm i Federatës së Kickboxit dhe njëkohësisht edhe presidenti i Federatës së Taekwondos. Por nuk arrit dot ta kuptoj se ku qëndron problemi i këtij mos njohje në arenën ndërkombëtare. Duhet të them që ishte kampionati i parë i këtij sporti dhe ne sollëm 7 medalje. Edhe prapse prap nuk arrit dot ta kuptoj se ku qëndron problemi. Këta njerëz që përfaqësojnë sportin, pse nuk duhet të jenë të interesuar që Shqipëria të marrë medalje jashtë shtetit? Ku është problemi? Nuk arrit të ta kuptoj, sepse asnjëri nuk e thotë. Ndërkohë që kjo është, do të ishte shumë pozitive edhe për imazhin e Shqipërisë profesionale. Patjetër, është një gjë që në kampionatet botërore na shkojnë vetë me financimet tona, nuk kërkojmë asnjë ndihmë nga shteti dhe kjo është aty që ndodhen gjithë absurditetin. Sikur të ishte drejtimi i shtetit ishte në dorën e serbëve ose të grekëve, të cilët nuk kanë dëshirë që Shqipëria të përparojë. Ndërkohë që drejtuesit i kemi shqiptarë dhe e forta është më e tmerrshme është që shqiptarët nga Shqipëria dalin në ndërkombëtare dhe përfaqësojnë shtetet e huaja, siç kemi rastet që përfaqësojnë Bullgarinë apo përfaqësojnë Greqinë. Dhe vlerësohen nga shtetet e tjera, ndërkohë që përfaqësuesit që kemi ne në ekipin kombëtar kanë ardhur nga Kosova, jetojnë në Angli, kanë lënë Anglinë dhe vinë në Shqipëri për të përfaqësuar Shqipërinë dhe këta nuk lejon. Kjo është një absurditet që nuk e di, domethënë që duke qenë edhe i vetëm në këtë fushë, nuk po i gjeni një zgjidhje. Ta besojmë dhe shpresojmë që ministria do shikojë me sy kritike edhe qoftë brenda fushës së saj. Po, edhe përqendruar këtu edhe tek raporti me ministrin, këndvështrimi i saj, por sigurisht edhe tek kampionati ndërkombëtar i cili zhvillohet në Greqi, fillon nga dita e sotme apo jo deri në datën 8, si përfaqësohen ju, cilat kanë qenë përgatitjet tuaja për këtë kampionat? Jemi përgatitur për një kohë gjatë, gati 6 mujore, mos të them 2-3 vjeçare ose sportistët të cilët janë përgatitur të 18 vjet, siç është rasti i Ilirit Sanollit, dhe e ka përfaqësuar Shqipërinë personalisht, individualisht, duke qenë edhe shtetas i Kosovës, ka mbajtur gjithmonë flamurin shqiptar, po ta shikojmë në fotot e tij ka gjithmonë. Ne kemi edhe disa foto, nuk e di nëse bëhet fjalë për këto foto, por mund na ndihmon regjia dhe i komentojmë. Po ndërkohë diskutojmë. Duhet të thuaj që një person që ka shtetësinë të Kosovës dhe përfaqëson Shqipërinë dhe deri tani asnjë nuk e ka përfaqësuar Kosovën, por ka përfaqësuar vetëm Shqipërinë dhe pa kërkuar asnjë benefit nga shteti shqiptar. Vjen koha që ai thotë, zotëri, unë dua të njohjen, dua që të jem pjesë e ekipit shqiptar, sepse kam përfaqësuar Shqipërinë dhe është e drejta ime. Dhe aty ngelin ngërçit që nuk i jepet e drejta, duke qenë se është shqiptar mbi gjitha. Lën një shtet të huaj, ose shtetin e vetë, domthonë, për të përfaqësuar shtetin shqiptar. Dhe flamurin e shtetit vetë ka një stem të vogël në krahasim me flamurin shqiptar që e mbulon gjithë trupin e tij. Është për ta duke qenë megjithmonë. Ne që kemi përfaqësuar Shqipërinë dhe e ndjem shumë këtë gjë. Aty janë disa foto që... Po, do kemi mundësi të shikojmë sërish fotot, edhe dhe i komentojmë. Këto janë ambientet e shoqatës Bide Shqipës, që është pishina gjysëm olimpike në Golem, i cila u shërben të gjithë sportistëve tanë, jo vetëm sportistëve të nodet, po dhe sportistëve profesionistë të arteve marciale. Kjo është një palesa tjetër Bide Shqipës në Durrës, në qendër të plazhit, është masivitet i sportit të taekwondos, tregohet edhe nga këtu, është një testim për brez, një testim të cilët sportistët kanë të drejtë ta frekuentojnë njëherë në 3 muaj, tregon edhe aty me moshat e vogla dhe të rriturat. Kjo është një foto e marrë nga kampionati i vitit 2010 në Greqi, ku kemi marrë 7 medalje. Kemi në vend të parë medalje are Alban Mohatin Sipër, edhe poshtë me radhë, deri edhe unë vetë ku kam zënë vend në tretë në botë për teknika speciale moderne për mjeshtra. Edhe këtu është një foto shumë interesante, e cila kur e kujtoj morën qef, po të shikojmë kemi Kosova, Albania, aty u bllokua kampionati botëror, derisa këmbgulëm edhe ne, domethënë që një pjesë e ekipit që ishin me origjinë nga Kosova me pasaportë Kosovës, të përfaqësonin Kosovën aty. Ndërkohë që në Greqi nuk njihet Kosova si shtet. Edhe ju dha kjo e drejtë Kosovës që të përfaqësohej si shtet në vetë. Domthonë ekipi kombëtar u nda në dy pjesë, një pjesë janë sportistët nga Shqipëri, një pjesë sportistët nga Kosova. Shikojmë edhe nëpërmjet. Por në fund të aktivitetit ne prapë këmbgulëm që të dy shtetet të bashkohen dhe medaljet të klasifikohen vetëm për Shqipërinë. Kjo ishte gjë shumë e madhe.
Kjo është një foto e sportistëve të bitë e Shqipës, të cilët nuk kanë të drejtë të përfaqësojnë Shqipërinë në arenën ndërkombëtare, sepse ministria i ka dhënë të drejtë një organizmi tjetër. Janë medalje ari, që kanë marrë, janë vllau dhe motër Amanta dhe Jonat Kosova. Janë në kampionatin Italisë së Jugut, ku bëhet fjalë për një masivizim jashtëzakonisht të madh, që ishin mbi 600 sportistë dhe dy sportistë tanë morën medalje ari. Ishte shumë sukses i madh për ne dhe për ata. Kjo është logo e Federatës Shqiptare të Kickboxit, e cila ka filluar aktivitetin e saj që në vitin 2009, ku kemi organizuar një sër aktivitetesh qoftë ndërkombëtare dhe kemi marrë pjesë në aktivitete ndërkombëtare me një numër medaljesh pak ndaj tani me 12 copë. Dhe gjithsesi, duke ditë që është përfaqësuesja, kjo federatë është përfaqësuesja e gjithë sportistëve në të gjithë arenën ndërkombëtare për flamurin shqiptar. Është kjo logo e cila momentalisht nuk njihet akoma. Filloi me një numër të vogël aktiviteti apo jo të interesuar, si ka ecur i vit pas viti? Sa të interesuar kanë qenë dhe sa numëroni ju sot? Pavarësisht nga problematika që ka ndodhur dhe vazhdon të mos merret parasysh në lidhje me njohjen e statutit të kësaj federate, sportistët kanë vazhduar stërvitjen e tyre. Kemi të paktën 10 ekipe që stërviten në gjithë Shqipërinë. Është një numër afërsisht 200 sportistë të kickboxit, të cilës stërviten në disa klube. Duhet i falenderoj edhe trajnerët kudo që të jenë ata, me pavarësisht se janë pjesë të federatës apo nuk janë. Por mbi gjithë ato japin kontributin e tyre dhe i këshilloj të gjithë njerëzit që ata që duan të heqin energjitë e tyre negative të merren me këtë sport, sepse mos sot nesër në fjalë federata do njihet, por si ka që sportistët të preparojnë dhe të arrijnë nivelin e tyre profesional, që nesër pas nesër edhe ata të futen në përfaqësimin e ekipit kombëtar në arenën ndërkombëtare. Uroj që masiviteti të vazhdojë në rrugën që është. Dhe qoftë në Tiranë, mbi gjitha që kemi një disa ekipe të cilët merren me këtë sport, edhe me taekwondon si sport olimpik që është më masivi, por mbi gjitha edhe me kickboxin, i cili njihet nga të tjerë si sport i rrugës, por nuk është sport i rrugës, është sport i ringut. Dhe do të thoya që jo vetëm ndeshjet që bëhen në ring, por ka një kulturë sportive e cila është taekwondo që aplikohet më shumë, fakt që një edhe taekwondo është më shumë edhe për vetë faktin që mund të bëjnë edhe fëmijët e vegjël, afrohen tek ata dhe nuk kanë lëndime në stërvit gjatë stërvitjes. Ndërsa te kickboksi nuk do e rekomandoja që fëmijët e vegjël të merren me këtë sport, sepse vetë trupi i tyre nuk lejon goditje. Kickboks mund të marrësh goditje në kokë. Tek kur flasim për kickboxing? Kickboxing janë disa natyra sportive. Nuk është vetëm kickboxing ajo që pam në sfond, si që ishte low kick quhet ajo disiplin. Është një disiplin ndër më të egrat e kickboxit. Ka dhe një më të egrat që është Thai boxing, që lejon goditet edhe me bryla edhe me gjuj. Ka një tjetër lloj kickboxit, që është një tjetër natyrë, që është light contact, që e kontakton kundërshtarin lehtë. Dhe atë mund t'ja praktikojmë edhe fëmijëve. Por përdesën tek ne, domethënë është më shumë e praktikuar dhe e përhapur kjo e low kickit, që është një natyrë më e egër e këtyre sporteve, ku ne kemi edhe më shumë tradita, sepse kemi kampion të shumë fishtë botëror. Dhe qoftë nga kjo, ndoshta është masivizuar dhe më shumë ky sport. Besoj që këta du të fillojnë në qikë më vonë, në paktën në moshën 13-14 vjeçare, kur edhe trupit jetë pjekur dhe goditet në kokë mështë kënë efekte negative. Pra, janë më gati për të aplikuar këtë lloj sporti. Ndërkohë duke qenë se ju keni rreth 20 vite, duhet thënë që merreni një periudhë gjatë që merreni që jeni përkushtuar këtij sporti, flasim pak sa e vështirë është të jesh profesionist, një profesionist i vërtet në këtë sport. Sa kohë kërkon? Ndjekim edhe materialin, mund ta ndjekim sërish gjatë kohës stërvitjes për patur dhe një ide për shikuesit. Po t'i referomi videos në të cilën ishte kampioni shumë fisht Ilir Canolli, du të kuptojmë që a i ka një stërvite 18 veçare. Dhe du t'a kuptojmë edhe ju dhe ata të cilët e shikojnë edhe ata që e përfaqësojnë sportin ose ministrin e sportet, të kuptojnë se sa djerë s'ka derdhur këj person për t'arritur në këtë nivel që është, sa grushta ka hëngër, sa gjak ka derdhur për të përfaqësuar Shqipërinë. Dhe kjo është ajo që na vjen edhe ne keq, domethënë që të bësh 18 vjet të sport, të rrifesh 18 vjet, për çfarë? Për një ndjenjë që nuk e blen dot me asnjë lloj çmimi, për të përfaqësuar flamurin shqiptar, që ky njeri të dëgjojë himnin e flamurit shqiptar. Kjo është gjëja më madhore që mund të ketë njeriu, është diçka simbolike që jo çdo kush e provon.
që të arrish këtë nivel, sportistët tanë e kanë arritur dhe më shpejt, duke qenë se në Shqipëri kemi shumë prirë për këtë sportin luftarake, kemi shumë talent, shikojmë edhe talentet e ri të cilët kanë marrë medalje, por kemi edhe kampion të shumë fisht, siç është Javid Bajrami, që është 8 herë kampion i botës, kemi Azem Maksutaj, i cili është 14 herë kampion i botës. Të dy këta kampion kanë ndeshur të përfaqësojnë Shqipërinë në kampionatet botërore dhe nuk jo është dhënë drejta, kjo është absurde. Në rrasin e Azem Maksutaj, ai do ishte fitusi i parë i çmimit Guinness, nëse do kishte mbajtur ndeshjen për çmimin e 15 të kampionit botës, do ishte i parë në botë i cili ka mbajtur këtë titull. Po gjithashtu edhe Javid Bajrami, i cili ka mbajtur titullin e 8 të kampionit botës në Zvicër, shumë mirë do kishte konkuruar edhe për Shqipërinë. Sa ko kërkon, zoti Bardoti, stërvitje intensive, sa shpesh stërviten persona që ju keni në ekipin të dhe që i trajnoni? Sa o ndoshta në javë, sa ko? Tek palestat tona për një stërvitje normale, javore, tek sportistët fillestar, mjaftojnë 3 stërvitje në javë, 3 seanca, i cila zgjat për fëmijët e vegjël 1 orë në çerek dhe për të rritur 1 orë gjysë deri në 2 orë. Për sportistët profesionistë kërkohet një stërvitje më e fortë, më e shpeshtë, siç është stërvitja e mëngjesit dhe stërvitja e darkës. Në para aktiviteteve, siç është tani aktiviteti që po bëjmë tani, sportistët stërviten 3 herë në ditë. Në stërvitjen e mëngjesit, stërvitjen e drekës dhe stërvitjen e darkës vonë. Kjo që është një punë kolosale dhe kërkon edhe një angazhim total të këtyre sportistëve. Por njerëzit normal të cilët merren me këtë sport mjaftojnë 3 herë në javë dhe të ndjehen fit në kuptimin e fjalës që jo të bëhen sportist, jo vetëm për sportist, por të ndjehen të pakëtë në format e trupit të jetë. Linja të tyre siç e thamë më parë, por të ndjehen edhe për veten e tyre të ndjehen më të sigurt. Kjo është ajo çfarë njerëzit kërkojnë mbi të gjitha, nuk është vetëm çështja e sportit, por mbi të gjitha që të ecësh pa frikë, duke parë që kriminaliteti në Shqipëri po merr gjithmonë koha duke u rritur, sa më shumë që të shtohet numri banorëve, sidomos në Tiranë, domethënë normalisht që do fillojë edhe kjo fenomen duke u rritur. Dhe njerëzit duhet të kuptojnë që mbi të gjitha do të jesh i përgatitur vetvete dhe e mira e këtyre sporteve është se ti do të bësh ballë gjithë këtyre problematikave me duar bosh. Që mos shkojmë direkt tek përdorimi i armëve, siç kemi mësuar në Shqipëri, por të arrish të zgjidhësh situatat me armët e tua, siç i konsiderojmë në goditjet me pjesët e trupit, me gjymtyrët, siç kemi në artet marciale në përgjithësi, vjen goditjet me duar, me grush, me bryla, me gjunjë, i konsiderojmë të gjitha armë dhe çështja më kryesore është që të gjitha sportistët janë element pozitiv në shoqëri. Nuk kemi nga të gjithë statistikat, nuk arrin të gjesh një sportist i cili është element negativ, që të ketë bërë një vepër penale, apo që të jetë akuzuar për diçka të tillë, qoftë për dëmtime trupore, qoftë për vepra penale me armë. Është diçka duke sjellë vetbesimin, kjo të krijon edhe një siguri vetvete, nuk ke nevojë që të merresh me këtë çështje. Plus, ana tjetër që energjitë negative që çdo njeri i ka në vetvete, këta njerëz që merren me sport, terapie mund të themi ky lloj sporti për të shmangur, për të menjanuar ato energjitë negative dhe për të ndjerë edhe më mirë, shpirtërisht më i lehtësuar, ndikon në këtë drejtim pasi shumë sporte ndikojnë. Të gjitha sportet kanë një element të përbashkët që nxjerrin duke dhirësitur, nxjerrin edhe energji tek qia në ato element. Por artet marciale kanë diçka më shumë sepse kanë një disiplinë më të fortë dhe kanë edhe gjatë gjithë stërvitjes që bëhet ushtrimet aerobike etj, kanë edhe ushtrime yoga të cilat të ndihmojnë në sistemin nervor, më thënë që të ulin nervat e këqija, energjitë e këqija si mund ta quajmë, dhe të aktivizojnë ato energjitë e mira duke marrë qetësinë në vetvete që të sjell stërvitja ose mbasi të marrësh një stërvitje të lodhshme. Në gjithë ato energji që ti ke pasur për t'ia hedhë dikujt tjetër, ja hedh një goditje në fest ose partnerit që ke në ushtrime. Kjo është gjë e më e mirë, do të thotë kur mbaron stërvitjen ndihesh komplet një njëri tjetër, i harron ato streset që ke pasur, harron problemet. Plus artet luftarake kanë edhe diçka tjetër, që sado që ti jesh i natosur me dikën tjetër, sikojmë ndeshjet e ringut për shembull, që ndishën me njëri tjetrin, japin grushtat dhe të shelma njëri tjetrin dhe në fund fare japin dorë njëri tjetrit. Kjo është një gest fisnik që jo çdo sport e ka. Që prandaj besoj që pra në të tilla raste, ashtu siç ndodh në ndeshjet e ringut, ju po thoni që aplikohet dhe ka edhe këtë ndjeshmëri edhe kur flasim për këto lloj sportesh. Si ndikojnë këto sporte tek në aspektin e sigurisë kombëtare, si mund të shfrytëzohen në këtë drejtim?
Uroj që edhe Shqipëria të arrije të kuptoje që këta sporte du t'jen elita e sigurisë kombëtare, du t'jen djepi e sigurisë kombëtare, sepse nga këta element, një stërvitje 18 vjeçare, 20 vjeçare, arrin që të kesh një profesionist në sigurinë kombëtare. Duke pasur një profesionist aty, kupton mirë se sa mirë do ndeshet ai person me një element keqbërës, sa shpejt do e manjanoje, sa shpejt do e eliminoje atë person. Duke pasur anën tjetër që këta persona të sigurisë kombëtare nuk janë të trajnuar dhe aq më keq nuk janë të trajnuar nga persona që janë me specifikë të veçantë në artet marciale, normalisht nuk do kemi edhe një armatë të fortë, një polici apo një forcë speciale të fortë. Dhe nga statistikat di që tek ne nuk rekrutohen fare këta sportistë, ndryshe nga çfarë ndodh në Gjermani, të paktën aty ku kam shërbitur vetë forca speciale për një kohë 2 vjeçare. Dhe ndryshon komplet sistemi i sigurisë, kur sportistët më cilësor afrohen tek organet e sigurisë për të dhënë kontributin e tyre, për të ndihmuar ata të tjerë, është baza e gjithë sigurisë. Por jo vetëm në Gjermani, në gjithë shtetet evropiane dhe botërore, baza e sigurisë kombëtare është nga këta sportet luftarake, ose vetë mbrojtëse, të cilët dinë pa arritur të përdorojnë armët, siç ndodh këtu tek ne, për shembull, në rast të mitingjesh apo tjetër kur vetë personi sigurisë nuk ka sigurinë vetvete, jo më të japë sigurinë të tjerëve, atëherë puna e parë kur ai rrezikon veten është nxjerrë armën dhe qellon mbi popull. Kjo është një gjë absurde, të cilën një sportist i artëve marciale nuk do arrinte ta bënte, sepse do ishte shumë i sigurt se me duar, me gjymtyrë do arrinte të mbronte një. Sigurinë duke qenë se është ushtruar për një mënyrë tjetër vetëmbrojtje. Mbi të gjitha njerëzit duhet të kuptojnë parimin që një njeri i sigurt për vete jep siguri për të tjerët. Dhe nëse ti nuk je i sigurt për vetë, atëherë normalisht nuk mund të japësh për të tjerët. Kjo vlen edhe për personat e shoqëruar. Nëse do ishte një femër për shkak të një sportisti që merret me arte marciale, do ndihej më i sigurt. Nëse do ishte me një njerëz që nuk mbron dot veten e vet, normalisht edhe femra ose partneri nuk do ishte i sigurt gjithë me atë. Kështu që është e kuptueshme tamam. Po, ndërkohë, nëse fokusohemi pak tek aspekti ligjor, mbështetja ligjore për këto lloj sportesh ose këto artet marciale, nëse do të quajmë kështu, a ka diçka ndoshta që propozoni që duhet ndryshuar në legjislacion, duhet shtuar, si çfarë propozoni në këtë drejtim? Ka shumë për të ndryshuar, ka shumë, por gjithmonë fjalon fajn në këtë aspekt jalojt politikës, dhe nuk duhet të them majtas apo djathas, por në përgjithësi politikanëve, të cilët nuk e vlerësojnë mbi gjitha jetën e tyre. Duke mos vlerësuar jetën e tyre, kemi raste të shumë të thënë që të cilët nuk rekrutojnë këta sportistë arteve marciale mbi gjitha në truprojnë e tyre. Duke pas një sportisti që thamë për para, një mbështetës të ti, një njohes të rezikut, të distancave, të reflekseve që ka, nëse ti nuk e ke afër vetës, atëherë çfarë do i afrosh popullit? Dhe përderisa ti nuk vlerëson jetën tënde, normalisht siç e thamë më parë, ai nuk vlerëson as jetën e popullit. Dhe prandaj fjalun do këmbgulja që këta sportistë në radhë parë të ishin afruar rreth këtyre personave të rëndësishëm VIP ose politikan, të japin në radhë parë kontributin e tyre, të angazhohen me mbrojtjen e këtyre personave, të cilët i kanë aftësitë, mundësitë, dhe në radhë të dytë këta politikanë duhet të inkurajojnë këta sportistë që të stërviten sa më shumë njerëz që të mbrojnë jo vetëm jetën e tyre, këta që sportistë, këta që stërviten, por të mbrojnë edhe jetën e tjerëve. Duke kuptuar që këta sportistë, nëse do ishin një numër i madh, 2000 veta, do mbrojnë edhe jetën e 2000 vetëve të tjerë. Dhe njëkohësisht elementi keqbërës vjen duke ulur, sepse përderisa merren me sport, me palestra, me arte marciale, nuk do jenë më element negativ në shoqëri. Jo vetëm nga ky aspekt, por gjithmonë duke kuptuar që këta do jenë edhe element pozitiv për të mbrojtur të tjerët. Për të mbrojtur të tjerët, për të larguar. Me një aspekt që kam përdorur në një ide në atë revistën që sapo folëm më parë, theksoja që nëse me një klasë me 20 veta do kishim 2-3 elementë negativ, e pjesa tjetër do vuante nga këto elementë negativ. Nëse në të njëjtën klasë do kishim edhe 2-3 elementë të tjerë që merren me arte marciale, do kuptojmë që këta elementet negativ nuk do ndjeshin as të sigurt për të bërë veprimet e tyre të këqija, por do ishin më të stepur. Ndërkohë që edhe pjesa tjetër do ishte më e sigurt, kjo që vinte gjithë qëllimi asaj ishte që nuk do ndodhin më gjeste të këqija, sepse do ishin vetë elementet që do amortizonin ato forcë negative që ishte kundër shoqërisë. Dhe në këtë aspekt duhet ta kuptojmë më shumë që shoqëria jonë ka nevojë për paqë, nuk ka nevojë për zënje, për gjeste rrugasërie. Mendoj që drejta saj do shkohet me hapjen e Shqipërisë në Evropë,
njerëzit kuptojnë që gjithë bota e civilizuar ushtron gjithmonë për palestra, merret me sport, merret me arte marciale, shumica e këtyre sportistëve merren me palestrat e arte marciale. Jo, kjo nuk ka të bëjë vetëm me anën e sigurisë, por mbi gjithë si thamë edhe me shëndetin. Politika tjetër që duhet ishte në zbatim në Shqipëri ishte mbështetja e këtyre sportistëve, e këtyre palestrave që merren me arte marciale. Duke ditur sepse këta vuajnë qoftë me kostet e larta që kanë në qeratë e tyre, që populli nuk mundi përballojë, do të ishte një farë amortizimi i qerave i përballuar nga pushtetet lokale apo pushtetet qendror, siç e ka Gjermania, nga kasat e siguracioneve të shëndetit, të cilat po të mendojnë që këta njerëz që bëjnë sport do kenë më pak lëndime, do jenë më të aftë për punë, do ju kushtonte shumë më pak se sa të pagunim në ato ditët e papunësisë të tyre ose dëmtimet që kalojnë nëpër spital etj etj. Pra, po të shfrytëzoj në këtë drejtim, në aspektin pozitiv gjithmonë për të marrë atë pjesën. Po, mendoj që këta njerëz mjaftojnë të shikojnë sistemet e huaja, se sa janë të fokusuar ata tek shëndeti, tek marrja me sport në përgjithësi, sa financojnë shtetet evropiane tek pjesëmarrja në sport, dhe nuk ka nevojë për tjetër gjë, s'ka nevojë për të bërë një studim të veçantë. Po mirë, nëse bëni dhe krahasimin me vende të tjera ku ju keni shkuar dhe kemi përfaqësuar edhe Shqipërinë në evente të ndryshme ndërkombëtare. Nëse bëni një krahasim për nivelin e zhvillimit të këtij sporti, të këtyre arteve marciale me vende të tjera, a jemi në një nivel të krahasueshëm e lidhur me përgatitjen e këtyre sportistëve të rinj, me aftësitë e tyre, vullnetin e tyre, si shikoni ju? Do ju theksoja vetëm një aspekt. Për te aspektit tjetër që nuk kam mbështetje. Po, tamam. Më kujtohet viti 1997, kur ne morëm pjesë për herë të parë në kampionatin evropian. Ne kishim një masivitet sportistës nga bitë e Shqipës, 30 sportistë, dhe maksimum në Shqipëri ishin 50 sportistë. Dhe më i miri i këtyre 50 sportistëve ishte në kampionatin evropian. Në radhë që edhe ky sportist kishte një vit stërvitje. Ndërkohë që i ratë ndeshej me një sportist nga Rusia, ku dihet që Rusia ka mbi 1 milion sportistë në taekwondo. Dhe ndeshja u fitua nga sportistë shqiptarë. Ishte e vetmja ndeshje e fituar në gjithë historinë e këtij sporti të taekwondos. Dhe du të them që nga mështetja e pagët e këti shteti bërë që këta sportistët të paksonë në numër. Që në vitin 2009, kur jam rikthyer nga Gjermania në Shqipëri, kam gjetur në Shqipëri 20 sportistë. Ndërkohë që në vitin 1998, unë kam lanë 1000 sportistë. Të moshave të ndryshme, ishte një masivizim goxha i madhë për 2-3 vite që arriti kulmin. Dhe du të them që natyra shqiptare është, ka një karakter shqiptare, ka një karakter të fort, e cila si në kampionatin evropian të 97 që u demonstrua, sportisti i 50 vetëve, më i miri i 50 vetëve, arriti të mposhtë sportist më të mirin e Rusis, që ishte më i miri i 1 milion sportistëve, duke ditur që edhe mbështetja financiare për këtë sportist ishte zero, edhe i cili kishte shkuar me lekët e veta në kampionatin evropian, ndërkohë që mbështetja financiare për sportistin tjetër të Rusis në atë kohë, mund të ishte që Federata Ruse duke ishte një fond të pak 2 milion marka në atë kohë, që sot e kanë zonë Federata Greke, cila është, themi që Greqia është drejtë rënimit, por Federata Greke e taekwondos merë një fond për 2 milion euro në vitë. Ndërkohë që Federata Shqiptare e taekwondos merë një fond për 3 milion lekë të vjetra në vitë. Pritët tani se qëfar do kërkoje sportistë shqiptarë. Por e mirë e të mirës, ajo që na inkurajon edhe ne është shpirti luftarak që kanë shqiptarë, dëshira e madhe për të përfaqësuar vendin e tyre, që edhe pas një lloj shpërblimi, arrin që të shkojnë me fondet e tyre në kampionate të ndryshme, të përfaqësojnë Shqipërinë pa kërkuar asnjë shpërblim. Por kjo nuk do të thotë që sportistët janë budallënk dhe politika shqiptare të heshtë drejt tyre, kjo do të thotë që ata kërkojnë më shumë impenjim nga politika, mbështetje, që këta sportistë të inkurajojnë dhe të tjerë të shikojnë se ka një benefit në të merresh me këtë sport, nuk është vetëm çështja e vetëmbrojtjes apo e shëndetit të mirë, por mbi të gjitha kërkojnë edhe një mbështetje financiare, e cila i bën të mundur se këta të merren me sport. Dhe nuk është e mundur që dikush të punojë, sidomos me pagat e ulta që kemi në Shqipëri, të punojë dhe të mbajë familjen apo të mbajë edhe veten e tij si sportist, duke qenë se kërkon një angazhim, siç e tham, 3 herë në ditë stërvitje nga 2-3 orë. Është një angazhim total dhe ati nuk i bjen kohë fare për të punuar.
Po, unë diçka tjetër që interesohesha e lidhur me femrat. A mund ta ushtrojnë këtë lloj sportesh, këto artet marciale femrat? Do thuaj që apo janë specifikisht vetëm për meshkuj? Jo, as pak besoj që pjesëmarrja të paktën në durrës, në palestrat e bitëshqipës, ndoshta ka të bëjë. Ose sa raporti i femrës? Bravo, ato desha të theksoj që raportin në durrës e kemi 30-35% pjesëmarrje të femrave. Aty ndryshon edhe diçka që ne nuk kemi vetëm sporte specifike vetëm për artet marciale, taekwondo dhe kickbox, por afrohen edhe kurse, edhe brenda këtyre sporteve afrohen edhe kurse speciale për femra. Domethënë që femrat të gjenë vendet e tyre në çdo aspekt të jetës e tyre, të arrijnë të bëjnë disa teknika vetëmbrojtëse të thjeshta pa dhërdhur djers. Thjesht mjafton një refleks i tyre që ata e përfitojnë. Në stërvitje është shumë e lehtë për të mësuar dhe femrat kanë treguar që arrin të mësojnë shumë shpejt. Në disa nxënëse që kam në Durrës, duke mos patur femra në kategorinë e tyre, janë ndeshur edhe me meshkuj, të cilët i kanë fituar gjithmonë. Shumë pozitive duhet parë në këtë drejtim edhe karakteri i femrës shqiptare është karakter shumë i fortë, e cila arrin, mjafton të zbulojnë veten e saj që ka energji për të marrë me këtë sport dhe pastaj ka vullnet për të ushtruar edhe këtë lloj. Dhe duhet mbi të gjitha që të merret me këtë sport që të zbulojë që ajo është njësoj me mashkullin. Në një këshill të fundit, duke qenë se jemi te drejt fundit, për gjithë ata të rinj që duan të ndjekin këtë lloj sportesh. Ne kemi deri vitin e kaluar kemi pas një moto ndal dhunën mbi motrat dhe nënat tona. Të i këshilloja të gjithë femrat që qoftë edhe një javë stërvitet në artet marciale, kudo qoftë, nuk them për palestrat bitëshqipes, por kudo qoftë në Tiranë apo në rrethet e tjera, të bëjnë të paktën një muaj stërvitet në këto arte dhe do e shikojnë që ajo do jetë komplet tjetër njëri, do e shikojë botën ndryshe, do ketë më shumë besim vetvete dhe nuk do jetë asnjëherë prej një agresioni të një mashkulli apo kështë trajtimeve si që ndodhin në familjet tona, mbi gjitha do ketë një besim vetvete, do ketë një respekt për veten e saj dhe do jetë më pozitive në shoqëri. Jemi në fund, zoti Bardoci, ju mbyllim me një mesazh shumë bukur, shumë optimist dhe pozitiv për gjithë ata që po na ndjekin dhe që kanë dëshirë të ushtrojnë këtë lloj sporti. Ishte vërtet kënaqësi t'ju kisha në studio. Faleminderit edhe ju, faleminderit që na punësin. Ju falenderoj dhe urojmë suksese në kampionat. Faleminderit.